Mirëmbrëma dhe mirë se vini edhe këtë shtunë në Politikan Tikan. Jap mirë se ardhjen dhe për sot në këtë edicion shijesh në Hotel Plaza Tiranë, ku si çdo fundjavë dy politikan do të zhvishen nga kostumet e tyre për të provuar veten në një sfidë gatimi. Personazhet e sot me veç aftësive të tyre në kuzhinë kanë edhe histori të forta për të rrëfyer, mes shijesh, ngjyrash, por edhe pse jo, flakëve, të ftuar do të kenë mundësinë të zbulojnë një tjetër dimension të tyrit. Juftoj të kaloni me mua këtë mbrëmje dhe me të ftuarit e mi për të rrëmbyer sa të pak emocionet të pasvoluara më parë. Le të nxitojmë në kuzhinë për të parë nëse të politikanët kanë gati gjithçka për fshirjen dhe dëshirën përfitore. Siç mund ta shihni, jemi në kuzhinë ku kostumi i politikanit nuk mund të hyjë, ndaj ne kemi vendosur përparsen përpara se fillojë sfida e sotme. Ti prezantojmë një herë të ftuarit tan. Me ne sot në kuzhinë Laila Përnaska, kandidate për Bashkinë e Tiranës. Përshëndetje, mirë se erdhe Laila. Shumë faleminderit për ftesën, mirë se u gjej. Është kënaqësi. Ke ardhur sot me mendje për të fituar? Unë gjithmonë hym gar për të fituar. Po për mua më e rëndësishme është gara, pjesëmarrja në gar. Gjithashtu me ne sot në kuzhinë Denis Deliov, deputet i Partisë Socialiste për qarkun e Durrësit. Përshëndetje, mirë se erdhe Denis. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Është kënaqësi. Faleminderit për faktin që era parë që ju shohim larg fokusit politik. Ndjeni komod apo pak bicikletë në kuzhinë? Jo, shumë komod. Jeta është proces i të mësuarit vazhdueshëm, kështu që edhe kjo është një fushë e re. Duhet t'ia dim vlerën nënave dhe motrave tona. Do të shohim në kuzhinë. Laila, çfarë ke përgatitur për ne sot? Po për të bëj u përpoja të bëj një kombinim, do me thënë, edhe traditës me diçka një qikë më moderne, që fëzë da që u amin. Pjata parë do jetë në kuadrin e salatave, po që ka një bazë quinoa, që është një pseudo drithër, dhe quinoa që është baza do kombinohet me disa zarzavate kam zjedhë në sot, për ta bërë një pjatë parë edhe të shishme, edhe të shëndetshme, edhe të lehtë, do me thëmë, për ta digjeruar. I prezentojmë dhe ingredientet e pjatës parë? Ja, është kinoa, që ne kemi bërë gati. Kemi zirë para prakisht, po? Paketër janë pomodorinit, që do i bashkangjiten. Kemi avokaton, që gjithashtu është shumë i ushqyshëm, do me thëmë dhe këshilla ime për këdo është që ta përdorin sa më shumë sepse përmban vajin ushqimor nga më të shëndetshmit për organizmin. Është ndyrë ngopur e mirë. Patjetër. Dhe kemi edhe finokun që për ne është një zarzavat më i ri, nuk është në traditën tonë shqiptare, por që gjithashtu është jashtëzakonisht i mirë nga përbërja që ka, nga vitaminat, nga fibrat ushqimore, dhe që unë vazhdimisht e kam preferencë dhe e fust në pjatat e mia të gatimit. Kështu që do ta bëjmë dhe marinimin para prak të gjithë kësaj pjate, veçanërisht finokut, me portokall, me limon, me vaj ulliri, me pak erza. Dhe do vazhdojmë pastaj me pjatën e dytë, që enkas dhe kam zgjedhur një pjatë super tradicionale, tironse, që është fërges tirone me tavë dheje. Quhet në gjuhën autoktone tironse, por që është një nga pjatat më tradicionale me cilat unë jam mësuar që fëmi, sepse ime gjyshe me originë autoktone tironse nga familja Këlezi, që ishte një maestro e kuzhinës dhe kryesorja që gatunte për gjithë familjen. Ma kam mësuar që e vogël dhe unë veç shijimit
që kam përfituar që në atë kohë për shumë pjata tradicionale dhe menu tradicionale, kam mësuar dhe fërgjesën e Tiranës që do e bëjmë sot. Në rregull, super, super zgjedhje. Fërgjesa në fakt nuk është bërë në fakt në emisionin tonë, kështu që do e ndjekim me shumë vëmendje. Denis, çfarë ke përgatitur për ne sot? Po sot un kam zgjedhur si pjatë të parë sallatën me rukula, e cila për mua ka vlerat ushqimore të duhura për një ushqim të shëndetshëm. Sallata rukula përbëhet nga avokado, është një ingredient shumë i mirë që ka vlera ushqimore. Kam zgjedhur arrën, e cila përzihet, por dhe ka edhe vlera ushqimore që sallata të jetë sa më e shijshme. Kam pomodorinin, po edhe kjo është një pjesë përbërëse e sallatës rukula. Kam dhe parmigiano, që e kam këtu. Besoj që sallata do të dalë shumë e shijshme. Ndërsa pjatën e dytë, kam peshkun, salmon, të cilën do ta bëj bashkë me patate, me kungull, me karrot dhe ullin. Edhe kjo pjatë është një pjatë që unë e pëlqej, është mendoj që i ka të gjitha vlerat ushqimore, është një ushqim i lehtë, por me shumë shije dhe me shumë vlera ushqyese. Në rregull. Atëherë fillojmë më njëherë me pjatën e parë? Patjetër. Thjesht do bëjmë përgatitjen e gjithë ingredientëve të tjerë, duke i coptuar patjetër. Fillojmë që nga pomodorini, nga domatet e vogla. Edhe do vazhdojmë me gjitha me radhë që ti përzijmë me bazën që është kinoa. Çfarë ndjesë mund të themi që është Laila në jetën e përditshme? Sidomos në atë rast se që jeni të angazhuar dhe nuk keni dëshirë për të gatuar, përpos rasteve të mira. Kjo është shumë e rëndësishme kjo që the, sepse varet nga koha që ke në dispozicion, dhe nga koha varet edhe angazhimi që ti ke në raport me gatimin, por gjithsesi të gjithë jemi dëmzdumje bezdhuruar që të investojmë ke gatimi, ke ushqimi, sepse duhet hash 3 ditë minimumi. Edhe nuk ke se si e shmang këtë lloj nevoje, është nevojë, është dhe kënaqësi në të njëjtën kohë. Kështu që në jetë përditshmërinë time, patjetër që gatuaj her pas here dhe përpiqem të gatuaj gjëra të thjeshta, të shpejta, nuk jam ke gatimi që është shumë i përpunuar sepse i prish. E shoh dhe nga ana shëndetësore, e shoh dhe nga ana mjekësore, i prish përbërjen edhe vitaminave të gjithë këtyre kriprave minerale, ushqimi duhet jetë sa më i freskët ose sa më pak i përpunuar. Dhe në këtë kontekst unë kam futur gjithmonë më shumë edhe me nutreja që nuk janë tradicionale tona, por që janë shumë të shëndetshme dhe që na duhen të gjithë i kemi në ato menun dhe kulturën tonë të gatimit. Ndërkohë aty çfarë jemi duke bërë prej pomodorinit? Unë po bëj gati pomodorinit që do t'i bashkoj me kinoan edhe do t'i hedh në radhë gjithë këto përbërësit. Do me thënë, është një nga recetat që ti mund të përdorësh me bas kinoa, se mund t'a bësh dhe me fruta deti, mund t'a bësh me kombinime, zarzavate shtjera, ka një lajmëshmëri miksimesh. Mund t'i kombinimesh shumë të gjërë, që gjithmonë kanë shije, por në radhë parë janë shumë të shëndetshme. Kështu që në këtë kontekst unë mendoj se të gjithë ne duhet kemi gjithmonë e më shumë vëmendje që veç shijes, që është gjëja e parë që na tërheq ke ushqimi, duhet jemi shumë më të prirur edhe ndaj ushqimit shëndetshëm. Të mundohemi të evitojmë të skuqurat, ato ushqimet super të përpunuara, ushqimet që nuk janë shëndetshme, yndyrnat shtazore që nuk na bëjnë mirë sinqerisht për organizmin dhe të rrim ke këto linjat bimore që janë shumë të lehta, që janë shumë të ushqyeshme dhe që realisht organizmit i bëjnë në shumë herë më mirë. Këshilla të mira sot, Laila, pasardhme këtë këshilla me sa shoh.